Dhe në pas për t'i dhënë mundësi ministrave, shkojnë presidentës për t'u betuar të presidenti. Po, ka nisur në fakt mbërritja e deputetëve, por edhe të ministrave në këtë seancë të posaçme plenare, pikërisht vetëm 5 minuta largorarit zyrtar të njoftuar më herët për nisjen e kësaj seance, e cila do të dedikohet totalisht sa i përket të çështjes së emërimeve dhe shkarkimeve dhe emërimeve të ministrave të rinj, ku bëhet fjalë për 7 poste të reja në krye të ministrive përkatëse në raport me atë çka është, le themi, njoftuar më herët si ndryshimet e bëra në qeveri nga ana e kryeministrit Edi Rama. Ndërkohë që ne flasim nga moment në moment për që të nisë edhe seanca, bëhet fjalë vetëm për çështje cilat janë përcaktuar në rinjën e ditës në raport me atë çka konsiderohet si një seancë e posaçme ose e dedikuar engas me zhvillimin e ditës sotme, ku pritet që në parlament fillimisht të votohen shkarkimet e bëra më herët dhe propozuara më herët nga ana e kreut të qeverisë, më pas emërimet, pra ose themi votimi për secilin prej emrave të rinj që do të jetë në krye të ministrisë përkatëse, ku bëhet fjalë sigurisht edhe kësova për 7 prej tyre. Gjatë ditës së sotme prezent do të jetë edhe kryeministri Rama në këtë seancë të dedikuar, ndërsa në rendin e ditës është parashikuar vetëm kjo çështje, pra nuk pritet që të ketë diçka tjetër, le themi, diskutime jashtë rendit të ditës, pasi ishte parashikuar që të flitej vetëm mbi këtë raport, por gjatë minutave të mëparshme ka patur një kërkesë të bërë nga ana e Gazmend Bardhi, nga ana e Partisë Demokratike, ku i cili ka kërkuar një letër dërguar kryeparlamentares Lenita Nikolla që të ketë diskutim dhe debat për secilin shkarkim dhe emërim që do të bëhet, le themi, gjatë ditës sotme, pra për secilin procedurë të votimit për emrat që do të propozohen për votim në parlament. Bardhi ka kërkuar që të ketë diskutim, secili deputet të ketë kohën e tij dhe hapësirën e tij për të diskutuar mbi emrin konkret që do të bëhet, por padyshim duke referuar ndoshta edhe zhvillimeve politike. Ndërkohë që jemi duke diskutuar, vijon ende që të kaloj ora për të nisur dhe seanca plenare, megjithatë kjo e ditës së sotme duhet të theksuar që është jashtë, le themi, sa i çka ndodhë rendit javor, është një seancë dedikuar enkas, ku më herët ministrat e rinj janë dekretuar nga ana e presidentit Bajram Bekaj, ndërsa më një herë pas kësaj seance të sotme pritet që edhe gjatë ditës së nesërme të 7 ministrat me postet përkatëse pritet që të kenë edhe betimin ose të kryejnë betimin në presidencën e Republikës së Shqipërisë nga presidenti Bajram Bekaj. Dita e sotme, pavarësisht sepse është sigurisht se theksova është le themi përcaktuar si një agent enkas për këtë çështje, nuk përjashtohen diskutimet, pse jo ndoshta edhe debate mbi këtë seancë, duke referuar dhe kërkesës së bërë më herë nga ana e Gazmend Bardhit, sigurisht e theksova, pasi duket që edhe deputetët e opozitës do të kërkojnë që të marrin fjalën e tyre. Ndërkohë është lajmëruar që do të mungoj kreu i Partisë Demokratike zoti Basha, ndërsa do të jetë, besoj, pranishëm kryeministri Rama, duke u nisur nga fakti se bëhet votimi i ministrave. Po, është parashikuar që tjetë edhe kryeministri Rama pjesë e kësaj seance, ndërsa do doja ndalësha pak edhe tek një sinkron që ne kemi mundur të marrim pak në dhamë parë për ministrën, ish ministrën Edona Bilali, cila në fakt në një prononcim të për mediat në ambjente jashme të parlamentit, theksoj që bashkëpunimi deri në këto momente i saj me kryeministri Rama ishte shumë i suksesshëm, ndërsa e pyetur në rast se nuk pse nuk mund ishte ajo një ndër ministrat e ardhshëm, se le themi mund merrte postin e ri në vend të saj që është drejtuar një ministre tjetër, ka theksuar që gjithçka është e përcaktuar nga ana e kryeministrit pavarësisht dëshirës dhe kapaciteteve, ka theksuar për ta bërë dhe menaxhuar mirë ministrin apo le themi postin drejtues në cilën ishte. Ky është një vendim i marrë nga organet e Partisë Socialiste, kështu që e respektoi dhe padyshim që komenti i saj ishte le themi në far forme dakord me atë vendim që është marrë nga ana e kryeministrit Rama, kjo për efekt edhe të le themi objektivit të kamerës. Është një prononcim i marrë vetëm pak minuta më parë, deri në këtë moment nuk kemi mundur që të kemi prononcime të tjera të ministrave ose le themi të atyre individëve të lartë të Partisë Socialiste, të cilët janë shkarkuar nga posti i ministrit, por pse jo edhe emrave të rinj apo figurave të reja që priten që të marrin postin nga momenti në moment. Ne aktualisht jemi pozicionuar në ambientin e jashtëm të parlamentit, ku padyshim në momentin e parë që do të kemi edhe le themi qasjen ose prezencën e ndonjë prej figurave kryesore për të cilën bëhet seanca sot, padyshim që do të kemi një mundësi për të marrë një prononcim apo një koment mbi këtë zhvillim të fundit. Pas seancës së ditës sotme, pas votimit të ministrave, ku pritet të nisë delegacioni shqiptar që do të kryesohet edhe nga kryeministri por edhe nga presidenti, pasi do të jetë edhe zoti Begaj në fakt që do të mbajë një fjalë në OKB, por edhe kryeministri që do të mbajë fjalën atje.
Po, në fakt në rrit duket që do të jetë një javë e ngjeshur, padyshim edhe si rrjedhoi edhe një muaj i ngjeshur politik, pasi vetëm një ditë më pas, pra le të themi pas të martës, pas betimit që do të bëhet edhe do të bëhet në presidencë të ministrave të rinj, pritet që një pjesë e tyre ose le të themi konkretisht zoti Hasani, ministri i punëve të jashtme, pas betimit në presidencë do të niset me kryeministrin Rama drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës, aty ku do të marr pjesë në fakt në një takim të rëndësishëm në Organizatën e Kombeve të Bashkuara, pikërisht mbi dy aspekte kryesore. Së pari ka të bëj me një, le themi, projekt ose iniciativ të marrë nga ana e Shqipërisë për të patur në bashkëpunim të gjitha vendet, le themi, ose vende kryesore të botës për të krijuar një lloj pakete ndihmash emergjente, çka do thotë përfshihen këtu çështja e tërmetit, çështja e zjarreve, çështja e përmbytjeve, pra një sër faktorësh, ndërsa pjesa tjetër do të jetë i dedikuar totalisht për çështjen e Ukrainës, ku padyshim në këtë takim do të jetë pjesë edhe presidenti Zelenski. Më pas do të ketë kryeministri Rama fjalën dhe drejtimin e këtyre dy seancave, ndërsa në datë 21 pritet që të jetë edhe presidenti Bajram Bega, i cili do të marrë fjalën në Organizatën e Kombeve të Bashkuara në këtë takim të rëndësishëm që mbahet çdo vit. Mirë, faleminderit Ermal Çolli, do të jemi në tëra transmetime të drejtë për drejta, do të ndjekim edhe punimet e kuvendit të Shqipërisë. Ishim me kolegun Ermal Çolli, pas pak pritet një seancë plenare.